Një fluturim me destinacion nga Paris në Prag, një fluturim që i bëri të takoheshin për të parë Matvein dhe Hanën. Dhe që nga jo kohë, miq, kanë kaluar 5 vite, ata janë të lumtur, janë shumë të dashuruar, janë çdo ditë më shumë të dashuruar dhe vetëm pak ditën parë kur zuan historinë e tyre në martesë. Hana është avokate franceze dhe pas përfundimit të studimeve në Paris u bashkua Matvejt, që jeton në Prag, ju e dini, dhe ata mund ta bënin dhe realizuonin dasmën e tyre kudo në Francë, mund ta bënin në Çeki gjithashtu, por zgjodhën Shqipërinë. Ceremonia dhe më Shqipërisë se Durrësi nuk ka. Dhe Matvej ndihet shqiptar, ka pasaportë shqiptare, na ka përfaqësuar si një shqiptar i denjë në shumë evente sportive në botë, me suksese të shumta, edhe kësaj radhe në një tjetër bisedë, në një tjetër rrëfim për Wake Up, shumë ndryshe. Matvej, mirëmëngjes. Hanë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tani Matvej dhe Hana, së pari ju urojmë për martesën tuaj dhe paçi një jetë sa më të lumtur, edhe së dyti, a nuk do duhet të ishit në muaj mjaltit teksa jeni rikthyer në Prag? I have probably should be, but I have Mediterranean Games in the end. Kam lërat e mesdhëut në fund të qershorit, kështu që do ta bëjmë muajin e mjaltit direkt pas këtyre lërave. Ne besojmë që gjithë jeta është mjalt tani më, kështu që mund ta bëni kur të doni, nuk prish asnjë lloj pune. Të paktën kush është martuar, Matvej, Hana, kështu na tregon. Vetëm mjalt. Duhet qeshin sa po t'i shkoj për këthimi. Nëse nuk qeshin, kam përshtymin që për këthimi nuk ka shkuar ende. Ja, shkaj, është kryer. Na tregoni pak, Matvej, pse zgjodhët pikërisht Durrësin, kur në Shqipëri mund të zgjidhje cilin do qytet për të mbajtur dasmën? Pse u zgjodh Durrësi? Because we wanted a wedding close to sea. Sepse donim një dasmë pranë detit. I think that in Albania is very beautiful. Dhe mendoj se Shqipëria është shumë e bukur. I'm Albanian. Unë jam shqiptar. It was not very big places where we can choose. Nuk ishte vende shumë të mëdha ku mund të zgjidhni. Guests from many countries. Kishim miq nga shumë vende të ndryshme nga Europa. Kështu që donim të zgjidhnim një vend që mund të ishte sa më praktik dhe pranë aeroportit. Kështu që Durrësi është 33 minuta larg nga aeroporti i Tiranës. Kështu që ata mund vinin lehtësisht. Si ishte dasmën, e tregoni pak, ishte një dasmë me tradita shqiptare, apo kishit një ndërthurje të plotë mes kulturave të vendeve tuaja? Yes, I would say it was mixed. Po, do të thoja që ishte ndërthurur. Ishin 3 ditë fest. Even 4 days, I think. Madje mund të them dhe 4. I've never been in traditional Albanian wedding. Nuk kam qenë kur në një dasmë tradicionale shqiptare, por ishte shumë bukur. Ishte mrekulli. Është dasma më e bukur që un kam qenë. Sa bukur. Maybe 10 or 15 Albanian guests. Kishim rreth 10 apo 15 miq shqiptar. Kështu që ata luajtën muzikë shqiptare dhe kërcyen këngë shqiptare. Kishte pak nga tradita shqiptare dhe aty. Matvej, pak apo shumë teksa keni patur edhe shqiptar të ftuar në dasëm, ti i the që nuk e qënë kur më parë një dasëm tjetër, dhe kjo në të cilën ishe vetë prezent pjesmarës dhe i vetë ftuar, besoj ishte dasma më burë ku ke qënë. Po, aman, a e dogje shamin e beqarit a të treguan për këtë traditën shqiptare që kanë dhëndrat në Shqipëri, që teksa martohen, djegin një shami për t'i thënë beqaris lam të mirë? No, I didn't know. Jo, nuk e di aksë, nuk e kisha idenë. Hana, pse vendose që pas martesës të merri mbiemrin Petrov dhe jo Spivalova, si kurse e kishe më herët? Në Shqipëri, ky është një fenomen shumë i zakonshëm për ne, po për ty si ishte?
Për mua është shumë e rëndësishme të kem të njëjtin mbiemër si bashkëshorti im, kështu që përderisa vendosëm të ishim bashkë, atëherë duhet ta bënim këtë bashkim hyjnor. Jam shumë e lumtur që të mbaj të njëjtin mbiemër me të. Ndërkohë, te ky udhëtimi që ndryshoi, me sa duket ndryshoi jetra tuaja, te ky udhëtimi Paris-Prag. Teksa në aeroport, aeroporti zakonisht njerëzit e kanë mendjen të kapin avionin, se mos mbasin valixhet, se mos ngatrojnë gatin. Dikush, sikurse jeni ju, pas ka pasur mendjen që të shquaj njëri tjetrin. Do na tregoni pak si u njohët, çfarë ju tërheqi më shumë vëmendje? Teksa hodhët syt mbi njëri tjetrin për herë të parë. Well, during the flight, për gjatë fluturimit. So during the flight, I was sitting and fluturimit unë isha ulur. Dhe shoh një djalë simpatik që po mbusqeshte. Dhe mendova se mbas ai po mendonte që unë nuk isha ulur në një vend të përshtatshëm dhe donte të ulej pranë meje. Dhe e pyeta nëse ishte ulur në vendin tim. Dhe ai më buzëqesh, ishte një buzëqeshje shumë e bukur që u kthye. Dhe përgjatë udhëtimit e pam njëri tjetrin disa herë, buzëqeshëm sërish dhe kur ulëm në Prag, isha e para që isha e para të dilja, por thash të presa të djalin, kështu që prita për të, po prisja më pas për valixhet e mia, shkëmbyen disa fjalë, shkëmbyem kontaktet dhe kështu nisi historia jonë. A, sa bukur. Tani, nëse Hanës i ka bërë përshtypje bukuria Matvej, çfarë më thot Matvej për bukurinë e Hanës tani? Matvej, lëshohu ti. Yes, it was difficult to not catch this beauty. Ishte e vështirë të mos e shquaje këtë bukurinë në avion. I stopped. Yes, it was very strong moment. Ishte një moment shumë i fuqishëm. Po mirë, momenti që shkëmbyet këto kontaktet, e kuptuat që kishte lindur diçka, e kuptuat që kjo njohje nuk mund të mos vazhdonte, duhej ndjekur edhe i duhej dhënë më shumë kohë vëmendje, një mundësi. Mendoj se Hana e kuptoi këtë gjë më një herë, por unë doja pak kohë. Okay. Tani, kur dy njerëz bien në dashuri, janë jetojnë larg. Fillojnë të, le themi, mësojnë më shumë nga njëri tjetri, do duhet të bëjnë edhe sakrifica për të qëndruar bashkë. Dhe përgjithsisht duhet jetë dikush që lëshon më shumë pe ose duhet dikush që bën më shumë sakrificë në marrëdhënie, është gjithmonë dikush. Në marrëdhënien tuaj, kush i bën më shumë sakrificat për të qëndruar bashkë? Kush i ka bërë deri më tani, tani janë martuar? S'ka më. Kush ka sakrifikuar më shumë? I would say that there were no real like and true sacrifices. Unë do të thoja që nuk ishte sakrifica të vërteta në lidhjet tonë. Isha unë që lëviza në Prag, por ishte më e logjikshme për mua, më e arsyeshme të isha atje sepse unë jam nga Republika Çeke, kam studiuar në Francë, por kam pasur një mundësi pune shumë të mirë në Prag, kështu që e ndërmora hapin dhe lëviza për qënë pra më dvejt. Viti i pari lidhje son. Por fluturoja në Prag shumë shpesh. Në Paris. Por nuk ishte sakrifici, ishte shumë e bukur. Tani, diçka për pushimet verore, me gjithë se jeni martuar në Durrës, mbase për muajt e nxehtë të vitit mund të keni planifikuar për të shkuar diku. Dhe nëse keni planifikuar të shkoni diku, a është Shqipëria pjesë e planeve për pushime verore apo jo? Apo do bridhni botën tani më? We will see. We still do të shohim. We still don't know, but të dy nuk e dim, por do të jetë në Korrik, pushimet do t'i kemi në Korrik, kështu që do të shohim deri atëherë. Ah, okay. Ne kënaqësi gjithmonë sa herë kemi biseduar me Matvein për evente sportive, po kësaj herë shumë kënaqësi për të njohur edhe bashkëshorten e tij, Hanën.
ju shkoft jeta me këtë busqeshje që ju e keni, edhe me atë vogë mbrapa që keni në korniz. Dukeni fix vogë. Vogë. Shpresoj që t'ju shkojë jeta komplet si në kopertina revistash. Revistash të mira. Ju falenderojmë shumë, edhe ju urojmë jetë të lumtur. Faleminderit që ndat historinë tuaj për disa minuta me ne. Faleminderit Matvej, faleminderit Hana. Thank you. Gjithë të mirat. Faleminderit shumë. Thank you very much. Asa bukur të tingëllon ajo shqipja more Matvej. Mirupafshim. Mirupafshim, gjithë të mirat.